Hajt një fotografi, ta shtivi shki me po, kur gjo fjeqës ka. Shumë surpriza, sada. Ja, me. Që. Që ku ki njëte. O, zot. Mu, së përdi pëse gjithë kombe në gjimë kam bebe keqë. Ja, ma, bje. Vishvesht i paske po asë sotë mitë. Po. Po duhet për me një muzikën, ma mirë. Qërë, qërë, Dafi. Që sa se ke qërë këtë foto? Ka një kërë shumë gjallë, vishë më pëlqenë se jam ajdorën mami qëto. Mami sonë të me siguri dhe për cilë emisionin? Po, gjëse se. Ti e favoriti e saj, kështu që ajo gëzu shumë, kërë i ka marrë veç që jam të artu ti jokës. Kështu që ne miljam përqenë e di që i këshyrë. Gjithmon e këshyrë. Edhe kërse jam unë e mësafirë, ajo e këshyrë emisionin ju. Kom foli ditë në telefon? Po. Edhe thash, api këshyrë? Jo, jo, kështu më. Tja pa. Edhe më tha, thash api këshyrë oksigenë? Tha, që api këshyrë? Pa unë edhe në spital edhe e këshyrë i në herë kur ka qenë. Që kjo është Meli, a? Meli, Meli Zeqiri. Nona e Dafi. Dafi që ku ki dhe që atje, a di pëse se pikena qefa dhe mi po foto në bukën dhe ftyrën tonë në kamerat, që pëse pa në kohë të rëgjia, po dojnë, oh, këmej, bre, këpaj nau. A do mi komentu në e sanë këtë foto? Me komentu, unë e di në qëtë ku që ka ka hek nona jem, qëka e ka sfidu, po gjithmonë si ndi të sotit, gjithmonë e ka majtë një busë që ishin ftyrën e vetë, edhe kur së dërzu. Edhe që kjo vetë fotografia të regon pëse unë jam, ku jam sot. Qëka ki nënë ndi? Momën e kam, ta shkrejtu e në gjithë shka, po së pëdish me ta spegu, është zdi ako fjallë me spegu që është mami për mu. Se ajo ka luftu shumë, ka luftu me jetë, ka luftu për neve vajzat, fatë keqësisht, u desht karjerën me lanë mbrapa, për me na rritë neve që është duhet, cëla nuk muj me paramenu që ka do me thonë me lanë muzikën, edhe pse normal ajo e ka bu për vajzat e soj, po pak mas që soj, jo pak, po kërë e këmë pas 2 vjetë, se këto vrej që asë 1 vjetë se kam, kërë më kanë dëgju mua me të i knu do vija melodike për hirtë parë, që e ka këndu ajo gjatë shtatë zanis edhe mas shtatë zanis edhe në qëtë ko, u gëzu shumë edhe tha e këm falin të ruë zotin që ka falë ty edhe e këm di që ti kime përcil muzikën për mu. Kështu që ja ka vlejt gjitha sakrificat. Me Lihate Zeqiri ka qenë këngëtar, e? Edhe qenë një shembul për sakrificin e nonës. Kalon muzikën, mi rritë 3 vajza.